Jo, dështim do ishte nëse nuk do arrije në një deklaratë për bashkët. Nuk kërse kjo ndryshon gjë në raport me rolin e Serbisë ndaj Rusisë. Për mua, Serbia vazhdon të luaj me dy porta, pavarësisht se, po themi, qëndrimet e perëndimit ndaj Serbisë janë, po themi, përforcuar në rafshin kritik, për të qenë më, po themi, më konform politikës perëndimore, por ne nuk kemi një pozicionim të Serbisë në favor të sankcioneve ndaj Rusisë, dhe shpesh Serbia është përdorur si një, po themi, trampolin për interesa edhe ekonomike dhe tregtare të Rusisë dhe natyrisht si një potencial, po themi, që mund të aktivizohet në raport me rajonin për të destabilizuar atë. Domthonë, nuk është se ka një rrezik eminent, por potencialisht Serbia mbetet një rrezik i tillë në shërbim të, jo thjesht e të interesave të Rusisë, po dhe në shërbim të interesave të qarqeve të caktuara serbe që duan të, po themi, të bëjnë revanshin ndaj asaj që i ka ndodhur. Por sot, në këtë vështrimin tuaj, nuk mund të kaloj deklarata me fjalën sankcione pa firmën e Vučić? Jo, ne s'kemi qenë atje, po këto janë gjëra të kuptueshme. Domethënë, besoj, nëse ka qenë kusht, atëherë do të ishte e pamundur që të realizoj një dokument i ka diçka të rëndësishme në këtë dokument.